100% e mësimdhënësve të Gustivarit nuk e kanë filluar sot mësimin. Ata janë bashkangjitur grevës në shkolla dhe kopshte dhe gjithçka ka shkuar pa probleme. Mësimdhënësit ishin në vendin e tyre të punës, por nuk këmbanin mësim, dërsa gjatë vizitës në përshkolla, ekipi i nuk vërejti as një nxënës. Taf Ahmeti, nën kryetari sindikatës për arsim, shkencë dhe kultur, gjatë vizitës së shkollës fillore Ismail Qemali në Gustivar, tha se e kanë edhe mbështetjen e prindërve për derisa këta të fundit nuk i dërgojnë fëmijët në shkollë. Na kanë ndihmuar mjaft edhe mos prezenca e fëmijëve, gjithsesi për krahja vetë të prindërve të cilët e kanë koptuar seriozitetin ton, faktikisht kërkesat tona dhe në një farë mënyre e ndihmuan asaj që ne këtë grevë ta kemi 100% të suksesshme. Deri më tani, ajo që ka vlen të ceket është se duke menduar se ne foshnjore apo ne Qerdhen dhe të kishim probleme, një gjithë atje nuk e vërejtëm, ishim e vizituam Qerdhen në prezencë të vetë drejtoreshës, aty biseduam me ata të cilët janë grevë, dhe ajo që kam dha një vullnet ishte se prej 500 e diçka fëmijëve prezent i kishin sjellur vetëm 104 nxënës, të cilët drejtoresha e kishte organizuar punën e saj në bazë të atyre të cilat i kishte me kontratë në vepër ose prej atyre të cilët nuk janë antar ton ose janë edhe të tillë të cilët nuk e përkrahin. Por si do që tjetë edhe aty greva, mund them lirisht nga antarët tonë 100% është e sukseshme. Ahmeti tha se nuk ka qenë qëndrimi sindikatës së arsimit, shkencës dhe kulturës zhvillimi grevës, por janë të arsis dhe kjo si rezultati mos mbushje së kërkesave të tyre nga Ministri Arsimit dhe Shkencës dhe Qeveria. Thjesht nuk është vendimi një kryesie, por është vendimi gjithë antarësisë dhe ishte pa mundur që të mos marim këtë hap të cilën sot e kemi. Edhe pse u është dhënë udhëqit Ministrisë Arsimit në disa here bisedime, dhe më thonë ajtë dialog social gjithmonë e kemi pas me ta, por nuk e kemi gjithur asë një here për krajën e tyre, ose të na jipë një farë mënyre ndë një shpresë se ka diçka se të reagohet në rlidhe me rritjen e pagave tonë. Televizioni Globi vizitoi dhe shkollat e mesme të cilat po ashtu ishin në grevë. Koordinatori i sindikatës së arsimit, shkencës dhe kulturës pranë gjimnazit të Gustivarit, Bekim Xhelili, tha se greva do të vazhdojë deri në arritjen e një marrëveshje me Ministrinë e Arsimit. Ai tha se deri më tani nuk kanë pasur presion nga askush. Pasi Ministria e Arsimit nuk gjeti mirë kuptim për kërkesat tona, prej sot do të thonë jemi në grevë. Do vazhdojmë deri sa të gjendet kompromis, pra të ketë marvesh, të ketë vesh ministria për kërkesat tona. Kërkesat janë të njohura për opinionin, qysh më herët, dhe ta shëmbetet, dhe me thamë, të vazhdojmë bisedime dhe deri sa të arrijet marveshja përfundimtar. Taf Ahmeti, cili është edhe kryetari sindikatës së arsimit, shkencës dhe kulturës për komunat Gostivar, Vrapçish dhe Mavrov-Rostush, tha se vetëm tek kjo e fundit ka pasur presion të cilin shpreson se do ta zgjidhin shpejt. Në Mavrov dhe Rostush, drejtorët e shkollave në ditën e parë kanë obliguar mësimdhënësit të qëndrojnë në punë tetor, edhe pse mesatarisht orari i punës është 4 orë. Këto tre komuna numërojnë gjithsejt 25 institucione arsimore dhe 1500 mësimdhënës. Pjesa më e madhe e tyre në Gustivar. Ndryshe të gjithë mësimdhënësit në vend janë në grevë dhe Sindikata e Arsimit dhe Shkencës dhe Kulturës kërkon rritje të pagave të tyre prej 18.4% dhe implementim të marrëveshjes kolektive për punë.